Deputeti Lefter Maliqi përmes një konference për mediat në selinë e kuvendit ka dhënë mbështetjen për thirrjen e presidentit Ilir Meta. Madje ai u kërkoi votuesve të Beratit të jenë pjesë e tubimit që kreu i shtetit ka paralajmëruar për të zhvilluar më 2 mars. Të gjithë socialistët miqtë e mi, përkrasit e mi në Berat, por edhe kudo të jenë për fatet e vendit. Le të fitojmë miri ndërkombëtarët të ndryrin në mënyrë që të bëhet një zgjidhje politike sa më shpejt, mos ketë konfrontim fizik dhe vendit kalojnë në zgjedhje të lira të ndeshme, parafoshme me kushte. Sa i përket parlamentit aktual, Maliqi shprehet se pjesa më e madhe e deputetëve të rinj janë në kuvend për interesin e tyre personal. Ky parlament duhet shpërndar një satën parë, zgjidhem apo nuk zgjidhem, ata di vote popet ose di të vinë njerës me integritet, të vinë gazetar, të vinë mjek, të vinë ekonomist, të vinë intelektual, që në këta më, nëse dim të shkolle kanë. Maliqi theksoi se presidenti po kërkon mbrojtjen e kushtetutës dhe marrjen e masave për të ndalur emigrimin masiv të rinjve.